prap nuk kanë vajtur. Tek mua ka ardhur edhe Greta që më ka kapur, më ka mbajtur dhe më ka prekur në vende intime që më kanë dhimbur për ditë me radhë. Dhe prap nuk kam shkuar të bëj këtë që bën ti për të kërkuar kushtet e kontratës. Ndërsa ti e bëre me një person që ka ndërtuar marrëdhënie me ty, që të ka përzgjedhur ty për imunitet. Okej? Kjo je ti, kjo je ti dhe ky jam unë. Unë s'jam gjendje me bërë gjithçka për lojë si që bën ti. Vjen shumë keq. Ti, je shumë, je shumë larg. Qofse ti nuk bën diçka për lojë me personat jashtë dhe larg teje, ti e bën çdo gjë me personat brenda teje, që ti krijon një marrëdhënie. Ti ke krijuar një marrëdhënie me mua, sepse e ke thënë vetë. Kriju marrëdhënie, po pastaj ja u fut krijuar një marrëdhënie me mua, absolutisht jo. Absolutisht jo. Kur ke pas të drejtë, unë kam dhënë të drejtë. Dhe kur ke pas të drejtë, unë kam ardhur dhe të kam thënë. Brikena, dhe në mënyrë personale të kam ardhur. Nuk kam folur në për cepa, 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 po kam ardhur direkt në fytyrë dhe të kam thënë. Brikena, ti më ke zhgënjyer. Ti më ke zhgënjyer. Si ndihesh tash? Si ndihesh tash? Si ndihesh tash iku Eugeni? Si ndihesh? Je më e lumtur. Po që janë kërcimi. Po, Je më e lumtur. Pra, pra, kjo je ti. Po, kjo jam Kjo je po, ti. Po, Kjo je ti, kaq. Mbaroj. Kjo. Kjo je ti. Paktën s'jam si ti. Edhe jemi në rregull. Do shumë vite larg ti të vihesh si mua. Ti je person që krijon marrëdhënie ti ja fut mas shpine. Angelos kemi ja fut mas shpine. Unë mas shpine? Absolutisht. Unë s'kam thënë asnjë gjë për Angelo. Me çka dush, ti kemi ja kemi ja ngul mas shpine. Unë sot një njeri këtu ja kam thënë në sy dhe e kam prekur Ti afron për interes. Unë kam mbajtur dhe i kam folur në sy që nuk më ka pëlqyer të çdo njeri. Pa e prekur fare as ta cënoj moralisht, nuk kam nevojë unë ta komentoj. As ta cënoj jashtë mureve të dashurive. Unë kam luajtur vetëm brenda këtu. Unë kam luajtur brenda këtu. Je kopje fituesit kalum, je kopje, je gjana që veç i kemi pa, je gjana që veç i kemi pa, o Kristi, je kopje e lojtarit vitit kalum, po s'do jesh kurrë si ai. Ka një element, është arsyeja. Kurrë si ai s'do jesh. Ka një element që është arsyeja. Unë jam Kristi. Unë jam Kristi. Po dhe e kam treguar edhe në jetën jashtë që unë nuk dua të jem kurrë askush. Unë jam Kristi dhe jam gjithmonë Kristi. Gjithmonë edhe në jetën jashtë unë kam bërë veten time. Unë kam bërë veten, kam marrë rreziqe, kam marrë, kam guxuar, kam guxuar, kam marrë rreziqe për të qenë këtu ku jam. Unë jam këtu ku jam falë meritave të mia, falë meritave të asnjëri tjetër. Unë jam këtu falë meritave të mia. Ndërsa ti shfrytëzon marrëdhëniet, ti shfrytëzon marrëdhëniet për të qenë këtu ku je sot. U pa kush i ka shfrytëzu, ti ke shfrytëzu. U pa kush i ka shfrytëzu. Çdo marrëdhënie këtu brenda ti e ke shfrytëzu. Gjithmonë të kam ardhur në sy dhe të kam thënë, Brikena,